Në Komisionin për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik të mbajtur këtë të mërkur, u ngritën disa problematika mbi arsimin. Në diskutimin mbi masat e marra për vitin e ri shkollor, mungesa e mësuesve u evidentua si një nga shqetësimet kryesore në sistemin arsimor, sipas përfaqësuesve të opozitës. Nga ana tjetër, Ministria e Arsimit ka propozuar miratimin e 500 kuotave me mësues shtesë për të zëvendësuar mësuesit e infektuar, ndërkohë që sipas opozitës nuk janë plotësuar vendet vakante. Jemi duke hartuar një tjetër vendim të Këshillit Ministrave që këtë vit të kemi 500 kuota shtesë në dispozicion. Në shkollat 9 vjeçare mungojnë mësuesit. Vetëm Tirana ka 23 vende vakante në shkollat 9 vjeçare. Opozita e vuri theksin edhe tek numri i ulët i të regjistruarve në klasën e parë krahasuar me një vit më parë, duke e lidhur këtë me braktisjen e arsimit, gjë që u hodh poshtë nga ministrja Evis Kushi. Prita nga ju që të ngrishit shqetësimin e mungesës 10.000 fëmijëve më pak në klasën e parë të regjistruar. Dhe ju duhet cilni numrin atyre nxënësve që sot nuk janë regjistruar në klasën e parë për arsye të braktisjes së arsimit. Ju thoni 10.000 fëmijë më pak në klasën e parë, nuk është e vërtetë. Në vitin 2020-2021 janë 31.123, ndërsa për vitin 2021-2022, si pas të dhënave operative, kemi 30.370, pra 773 më pak. Numri ullët i mësues vendimës në rang vendi dhe paqartësia mbi pagesat e orëve shtesë ishin të tjera shqetësime të ngritura gjatë mbledhjes.